Rritja e pagës së arsimtarve do të bëhet duke u bazuar tek pozicioni sipas një grafike të caktuar, pra rritja nuk do të jetë e njëjtë, por do të bëhet në shtesën sipas pozicionit të punës, por duke u ndikuar edhe nga vjetërsia si dhe kategoria. Qeveria shqiptare ka vendosur që me hyrjen e vitit 2021 do të ketë një rritje të pagës për arsimtarët me 15%. Paga mesatare bruto e mësuesit arsimi 9-vjeçar është 65.800 lekë dhe bëhet 72.100 lekë, kurse për arsimin e mesëm ka qenë 68.800 dhe bëhet 75.550 lekë. Burime nga zyra vendore arsimore Korçë bëjnë me dije se janë përfitues 164 mësues në arsimin e mesëm dhe 586 në arsimin bazë. Pjesë e strukturës me pagat në rritje janë edhe punojësit të tjerë në arsim, përfshirë qendrat kulturore të fëmijëve dhe konvikteve të nxënësve. Ndërkohë punojësit social, psikologët, oficerët e sigurisë dhe administrata nuk janë përfshirë në rritjen e pagës. Gjithashtu, me hyrjen e vitit 2021 do të ketë një rritje të pagës minimale me një vlerë 15.4% më shumë se paga aktuale, por gjithashtu do të ketë një rritje të pagës së mjekëve dhe infermierëve me 40%.